këtë verë pusho Shqip, këtë verë të presë në Shqipëri, këtë verë shio Shqipërin, këtë verë një Shqipërin. Kjo është çfarë po ndaj me njëri tjetrin në rrjetet sociale. Me shqiptar të mrekullueshëm jemi bashkuar kësaj nisme për treguar ca vende shqip që nuk i dini e nuk i njihni, jo gjithë, disa e din. Për shembull, unë për herë të parë shkova në Peshtan e për herë të parë në Çajup. Doja t'rregoj sot juve tek shqiptar të mrekullueshëm. Doja t'rregoj atyre që më thonë, "Të doja të mos shkoja në det patjetër, po në mal ku të shkoj, po të shkosh në Çajup, e të flesh në Peshtan, e të bësh rrugën që të çon nga Peshtani në Çajup." Madje për t'ja u nisur tregimin për zonën, do filloj me poezinë e një djali zone. Në Malshove ka pasur shtëpinë e lindjes, se i fulla Malshova, i thonë. La me kodra e njihnim ne. S'kam qiflike, s'kam palate, s'kam dyqane me shtatë kate, po e dua Shqipërin për një stan në Trebeshin, për një shkar, për një gur, për një gar dhe për një mur, për kasolle në biselisht, për dyara në zalisht, për një lop, një gomar, për një balo, një manar, unë e dua Shqipërinë si shqiptare, birë shqiptare. Ishte Peshtani. As 2 kilometra sa kalon urën e Dragotit, rrugës për të shkuar në Këlqyr e pastaj në Gjirokastër, futesh në një rrugicë lisash, ku të thonë mirë se vjen në Peshtan. Tani mira, ky Peshtani është i Zagoris, i Tepelenës, i Përmetit, i Gjirokastrës, të kujt jeni ju? Të asnjërit dhe të treve, ne jemi midis. Aty ndahet Përmeti me Gjirokastrën, Përmeti me Tepelenën. Ne jemi ku bashkohet Zagoria me Vjosën. Ku bashkohet Zagoria me Vjosën? Të rrethuar me dy lumenj dhe... Sa kisha kishet? 5 kisha. 5 kisha. Dhe të rrethuar një grop naturale, vetëmale nga gjitha anët. Dhe të mbrojtu qik dhe nga era dhe nga... Ka të qita janë të mbrojtur? Dhe strategjik. Jo vetëm kash, po jo vetëm kisha plot, e lumenj plot, po dhe histori shumë. Mira është guida e Peshtanit, mira është kafja e Peshtanit, mira është piktakimi e Peshtanit, mira është bujtina e Peshtanit, të gjitha i ke. Dhe më e bukur është që mira vjen nga Tirana në Peshtan, la kryeqytetin, se në Peshtan jetohet mirë. Se është më rehat dhe më qetësi. Edhe se ka punë, se ndonjëherë në Tiranë ngelesh dhe pa punë, këtu s'ngelesh kur. Këtu s'ngelesh pa punë. Tu i ha punë vetes. Sa duash. Bën një dhomë, pasaj dy, pasaj tre. Pasaj mjell, patate, fasule, çka kishe mjell tjetër? Po qep salat. Pastaj rregullon këto oborin, po të lumshin duart, e ke qar këto oborin. Ti apo burri? Më shumë burri, më pak unë. Po burri s'del të flasë. Jo. Pjarin e familjes e ka mira. Po guida, kjo më duket shumë interesante. Do të thonë këtu vin njerëz që vin të huaj kryesisht. Apo dhe shqiptar. Më shumë të huaj, se këtu ne jemi në fillim të shtegut që kalon nga Zagoria, që varesh për Përmet dhe për Gjirokastër. Kalon është një shteg malor, hiking. Dhe ata bëjnë ecje të gjithë. Bëjnë ecje, po, pa tjetër asë me mushka. Këtu me kamping? Po, këtu është dhe një hotel i vogël në fshatin Limar, pasaj në fshatin Oshtevë një tjetër, 2-3 netë, dhe për 4 dite përshkojnë shtegun e malit, një shteg shumë i bukur. Sa ere ke bërat shtegun të? Po, unë e kam bërë se di, plot, sa duash.
Ti e guida e tyre, herë tjerë burë? Jo, nuk jam vetëm unë guida, vinë guida nga Prometi, që i shoqërojnë vajet, se si nisen unë, ata që më vinë, ata kap të mitë njërës, ata që më vinë rastësisht, ose kush më gjenë në Prometi internetit. Shkon dhe i shoqëron, janë shumë, vinë shumë? Po, po vinë shumë, varet, vinë 10 veta, vinë 2 veta, vinë, po vinë verë, ka pas të vizje. Vera kam shumë lëvizje. Po vera më shumë, se dimri ishtë më i egrë këtu të erne. Nësë mund të ikësh në malë dhe të flesh në malë në dimër. Êshtë ftohtë. E di që më bërë tjetër përshtypje, që mira sri do të asë se konë kopë. Bën guidën, shoqëron turistët në shtigje malësh, edhe e se hecë, gjeve nga një send me vlerë. Në fillim të mbante në shpi, tani ka bërë muzeun. Nuk kisha parë muzeet e ngjashëm me muzeun tënd. E jeshtë e koshme, pësë filloj, si? Nuk është tama muze, a ishtë një koleksion. Muze mbi muzet, sepse e ka bërë një zonjë që kishe lezuar ti për luftën italo-greke? Shumë pak di, jam për luftën italo-greke, po duke parë gjëra ndhe i këtej, më bërë një përshtypje dhe që kishin të gjuar një qik nga gjyshrit e nga... Po nuk flitej shumë, nuk se flitej shumë, nuk e di pse. Dhe pastaj një grupe alpinës që vinë nga Italia, që janë të interesuar për të për të gjetur kujtimet e gjyshërve, të dajave, të njerëzve të tyre. Se kam dekur. Dhe ata pas e ma kanë atë shtysën që pse mos t'i shoqëroj, duke të njohur dhe vendi shtigjet e malit, pse mos t'i shoqëroj unë? Dhe fillove të kërkosh pasaj në ato shtigje, shikove mbeturina, të kohës, kujtime. Dhe në fshat kemi gjetur gjithë shumë gjëra, dhe këtu, ta mam të shpia ime kam gjetë shumë gjëra. Që ka gjetur në shpi? Po kam gjetë armë të vjetrat, në ndryshkura kam gjetë. Kush e para që gjete? Kam gjetur një pushkë italiane të vjetër. E ke këtu? E kam këtu, me gjithë bombat. Të groposur në një themel shtëpije dhe pasaj duke... E gjithë këtu në fshatë këtë? Në oborin e shtëpisë time, duke bërë punimet për nivelimin. Hodhe një copë gjyre, hodhe një bombë, hodhe një diçka tjetër. Elmeta, të gjithë. Kjo pasaj ishte elmeta italiane. Dhe kjo ja dhe paguret. Po, bidonat e ujtë ushtarve dhe plot gaveta me shënime, me shkrime, me... Ha, se kanë dhe shënime? Po, plot kemi gjetur me shënime, kjo... Ka qëlluar në një përshëmë po, të ketë një shënime? Toni Italo, me fjala e lexohet, po tani... Toni Italo? Po, edhe viti lindje sa ti ushtarit, edhe Viva Duce këtu nga mbrapa, që nuk e dija e dalon tia Viva këtu. Viva Duce, edhe qka është dedikuar a i nëjë diqka. Kemi gjetë plot nga këto. Ke pas të tjera dedikime? Kam pas, po, fillojnë edhe në basin. Mi kanë marrë. Kushtë e ka marrë në njëri që gjeti jo, vetën po, apo jo? Po, i ka kam nisur, ja kemi nisur familjarve, se ishin me pothuajse me adresat plota, ja kemi nisur familjarve të atyre. Dhe bukur, të ka qëlluar të gjeshë që gjithë atyre? Po. Për shumë, ma tregoj një stëri. Po, kemi gjetë një gavet të shkruar dhe ata alpinë që erdhën këtu e morën, dhe unë nga dhurova me kjepë të atëshuar dhe quan familjes dhe nga kam falenderuar shumë. Kushtë e kështë humbur familjes? Po në base i gjyshi nuk e di, ato të brezi tret të ashtë i kishe ngele dhe... Ata që morën të shkruaj, dhe? Po pa tjetë... Që shkruan të? Po të falenderi me pa fund... Jo që shkruan të kajo që gjetën? Ditë lindja atit, vënd banimi, edhe pasaj i dedikim për dashurën e vetë, emri, po nuk e kujtoj do të emri në gotës. Sa bukur, sa shumë bukur. Mund të ka qëlluar që ti kej gjetur, ja dhe kjo për shumë? Ajo është një pjesë... Kjo është numri 159? Aja është një pjesë e arkës municionit, diçka që të regon. Ato janë të identifikush me nga ushtarakët, më shumë. Pasaj tu ka gjërat vogla pa fund, këto janë pjesë të ripave, të çantave, të pistoletat. Pistoleta, u sa e rëndë që e ka... Sa e rëndë? Kuj ke gjithur këta? Këto i kam gjithë në përmallë, më shumë. Në male? Po, në male. Po si, e se kësi të delë përpara? Po duke kërkuar, unë e di ku është bërë lufta dhe duke shkuar tek mi disë gurve atje, mi disë shkureve. E male, fillove të lezë shpresorin pas taj. Po pa tjetër, pasaj u futa dhe të studiuj se duke shkuar në malë me dhe me turist, po du t'i flasë diqka. Filan datu bë lufta, si u bë, sa u vranë, sa ngellën, kush fitoj, kush në këtë kuotë fitoj italianit, të kuotë greku. Shiko, më besoni, nuk ka shansë të bëhe turizmi në Shqipëri, edhe pa... Kuriozitetet kësaj kohe, dhe kjo krainë, kjo luginë është thesar, është thesar. Kështu që uroj çdo njeri di një histori, të mund ta tregoj në këtë mënyrë që ka treguar Mira në një prej muzeumeve, muzeume, unë që muzeum këtë, më originale, më unike që kam parë, se ka bërë vetë të gjithin.
Edhe tani rrezik që e ke bërë, nuk t'i jep edhe më njëri gjë, po gjë. Jo, nuk jep njëri, tani po i blen, po nga pak. Tani ka filluar i blen. Dikur i gjente në mal, tani i blen. Më parë dhe mi dhuroni, gjan, po këtu ka gjëra pa fund, po kjo është gryka e mitralozit, rënd. Italian, breda, breda 30. Breda 30. Kjo është një piesë. Ku ke gëzuar më shumë, Mira? Që ke gjithë që ka gëzuar më shumë? Po ja gjithë që i ka pasë të veçanta, përshënë kjo të kam gjithë së fundi. Kjo ishte një gjithë pashkatruar. Si që ka qënë, nga që është bakër, nuk është prishur. Shumica janë prishur se kanë qënë hekura. Se gjendë i shka të shkruar. Pasaj, tu dikë ne janë akoma mbetit e ushtarve. Ne kemi gjithur edhe mbetit e umane. I kemi shënuar me fjallë ku janë. Kemi shënuar dhe... Kënë e mëroni, këtë tonë? Atyre alpinve që vinë. I thoni atyre? Se ka qënë... Njoto. Njoto, i pa identifikuar, dikush i pa identifikuar. Alpi Njoto, edhe numri. Të gjitha elmetet. Ky është kryori i mitralozit. Komplet kryori. To janë fishek të grekve, të përdor nga ushtarët grek. Wow, sa shumë bida. Po, mund të regoj bidonin e ujë të shpuar, me hjalë të përshkuar nga plumbi. Ti ka hyrë, ti ka dalë. A, i ka përshkuar bidonin. Pas e ka pas dhe në kuris a i shkreti, ku shë di. Dhe ka vdekur të këtë mënyrë. E, ose në një elmet të shpuar që mund të them. Mira ma habita. Elmeta që ka përshkuar breshëria dhe pasaj... Me ndo të ashtë fundin e atit ushtarit. Kjo pas taj është gota e ushtarit, gota personale. Edhe kjo është e shkruar, ka disa... E, në fjallet e atit. Po. Jo të gjitha. Të ka ardhur njëri që ka pasur gjyshin në luft? Ka ardhur shumë, po. Edhe grek, bilis. Edhe grek. E pra, italian vinë më shumë, po grek? Italian më shumë, po dhe grek po fillojnë po vinë, se duke... Interneti pasaj ka bërë atë pjesën e vetë. Ti e ke këto, e tregon në internet që e ke? Po. Që tani ti e burimi ku ata vinë. Unë jam e gjithë shme për turistët. Po këtë teli, Mira? Teli është teli ndarës i vijës frontit. Dhe ushtarët dhe në deri si, por në majtë malit, këshin bërë gardin. Ku ishte vija e frontit? Maja e malit tonë, duke zbritur nga gryka e me zhgoranit. Ose nga pjesa leklit të ndeja. Aty ishte vija që ndante? Vija që ndante. Pasaj arritën beteja në atë fazë që kaluan dhe këtila dhe u vranë trup, me bajoneta. Dhe ti e more këtë tel? Dhe unë e kam gjetë, e kam pastruar pak sa mund të pastruar. Se si ishte, ku e gjetë atë? Imbuluar në malë, me gurë, me baltë, me... Kam gjetur dhe kam pastruar dhe sa mund t'a shptoja. 80 vjetë që kanë kaluar, pasaj ka bërë, ndrysh ka bërë... E kupton që historie ka mbledhur Mira, teli që ndante italianet dhe grekët. Teli frontit, një luftet të shpëndur që vrau më shumë se 16,000 vetë, edhe që përfundoj si mos më keqë, sepse pastaj erdhën gjermanët dhe i shkatruan. Një luftë pa fund, varet e njerëzve të asaj kohë janë akoma në tokën tonë, janë të reguluar tani edhe varet e grekëve dhe të italianëve, po trupat të pajtë mbetjet të trupave. Në malë ka akoma, malë i zjerë pasere. Njerëz të pa gjetur. Zjerë pasere, të pa identifikuar, po që djetë që janë vetë mushtarë. Po që si që vjen njëri u në një moment, në një moshë, në një kohë, kërkon historinë, këshu vinë dhe njerëzit që kanë pasur gjyshrit, kanë pasur stërgjyshrit, ata vinë. Më shumë nga Italia, thotë Mira, po dhe në pak nga Greqia, po vinë, gjithsesi. Vinë sepse kjo është tokë luftrash. Ma dje këto grykra nga Veshgorani në Kolcyrë. Buzvjosës kanë pasur luftra, e kanë parë luftra të huaj, shë përplasje më shumë se vetë tonat. Po ti ke bërë një gjë unike, një gjë që se kanë parë azikundi. Nësa duket, kjo është veçanta në Shqipëri që njerës bëjnë në muzeume më unike se vetë shteti. Por këta që vinë tani, për shumbull, në camping, që s'kanë interes atil, që duan vetën të bëjnë ecje, këta, që ditën kur i shopin? Po dhe ata kënaqen, është një gjë më tepër që unë mund t'i tregoj dhe turizmi historik, pjesë e turizmit është kjo. A, këtë e paske për bukur. Kjo është shumë e bukur, sepse në fakt kjo është fundi luftës. Fundi luftës është kjo është një helmet ku ka mbjell lule, Mira. Se kështu mbaron e gjitha. Ti vdes, po zukesh, transformohesh, edhe lufta transformohet në lule. Edhe Mirës nuk ka nevojë t'ia thotë njerëz se e di vetë këtë. Kjo është andodhë, kështu që mos bëni luftra, mbillni lule. Dhe të gjitha, ai ke për të gjitha, sa e bukur Mira. Të gjitha. Për shembull kjo është. Ajo është një predh e dyshë predhe. Për gjysmuar, ja. Lule prap. Më kënaqe.
ti ke bërë një gjë të mrekullueshme në këtë vend. Ta thon shpesh që ke bërë që kaq bukur apo unë po ma bita. Jo, nuk kanë thënë shpesh. Po bita më të mund ti e ke bërë kaq të bukur, sa nuk ka ku të vej. Dhe ke bërë shumë të bukur kopshtin, ke bërë të bukur. Kjo pema është sa kohë të ka kjo pemë? Se ke prekur. Kjo është e vjetër, është ne i themi çuçum, po ju i thoni tarac. Tarac. Unë se ti as tarac as çuçum, po s'ka gjë. Nuk ka gjë, më pëlqej ka, jep ka hije. Po janë pemë të vendit. Hije gjës. Edhe ajo. Kjo është bujtina e mirës. Që s'e ka hapa akoma, po pse s'e ke hapu Imira? E ti ta shumë njerëz do vin këtu. Jemi akoma në ndërtim sipër. Në ndërtim sipër. Sa më shpejt ti shavaj hapim. Po dhe i çim dinë na duhet. Po shtet se kanë ndihmuar fare këto AZBR-ët që janë këto gjëra që ndihmojnë gjithatë. Po jo akoma jo, nuk s'ke kërkuar. Po dhe kam kërkuar, po janë ca procedura aj të gjata që nuk i bën dot ato. Shiko, Mira, edhe shumë si Mira, din të bëjnë muzeume unike, din të bëjnë likorat e jashtëzakonshme, din të bëjnë oborët mrekullueshme, din të bëjnë bujtina. Ju duan edhe pak lek, mos i lini, mos i mbysni në e-maile. Ndihmojni njerëzit se nuk ka shumë të tillë. Se mbas Mirës hapet një bujtin tjetër, e një tjetër, e një tjetër, se kështu vjen. Kështu bëhet një fshat, kthehet pastaj në qytetërim, se mbushet me njerëz. Vetëm pemët ishin më parë para dhur ju, apo jo? Ferrat mund, ferrat mund thuash. Ferrat. Me ferra e gjete, po e ke mbush me trëndafila. A shikoj se e ke bërë këtu. Po këtu trëndafilat më shumë e kemi mbjell për të respektuar Trifon Xhaxhikën, dëshmorin e fshatit Peshtan, cili është pushkatuar në sistemin komunist në vitin 63, 31 vjeç. Në 63-shin ka pushkatuar. Ja dhe poezinë Trifonit e keni vënë këtu. Edhe busti Trifonit. Pse është këtu në këtë vend? Se këtu ka pas shtëpinë. Këtu janë rënojat e shtëpisë së Trifonit. Ai ka lindur dhe ka ikur 4 ose 5 vjeç nga fshati. Dhe po fshati se haroi. Nuk e haroi dhe shkruante edhe poezi për fshatin, për vjosën, për dhe natën e fundit ju bën ëndër vjosa e turbulluar. Dhe ne pasaj që atë lumin e turbull dhe kemi një gjë të keqe, një parandenj të keqe dhe e pushkatuan të nesmen. Dhe sugjet më kur. Dhe sugjet më kur. Dhe kjo ishte më e pakta që mundi bënim. Ti ngrinit bustin. Fshat që është bërë nga e para. Sa, kur është bërë busti? Busti është bërë një vit më parë. Një vit më parë është bërë busti. Sa vit më parë është bërë kisha e Shënmërisë? Dhe kisha është bërë një vit e gjysmë, 2 vjet më parë, 2 vjet më parë. Ti kur erdhe? U rindërtua, unë kam ardhur në 2012. Ky është fshat komplet nga e para. Kur erdhe këtu, sa shtëpi gjete? Po ja ishin 20, tash janë bërë 30. Janë bërë 30. Po tani janë bërë gjitha nga e para. Po thuaj se janë bërë gjitha... të gjitha nga e para. Çdo gjë është nga e para. Se erdhi rruga në fshat. Po erdhi rruga, erdhën. Ja ç'të bën një rrugë. Një rrugë në një fshat që është buzë rruge, po rrugë s'ka. E bëri nga e para, e bëri të banushëm. I ktheu njerëzit nga Tirana, si ishte nga Greqia, dhe nga Greqia kanë ardhur. Po pash gjithë ato shtëpi që kishin qenë. Të gjitha të rindërtuar. Janë kthyer këtu. Dhe pastaj dolën kishën, u ribë kisha. Kisha me një histori këmbane të pazakonshme. Historia këmbanës të kishës nuk e gjeni në asnjë film. Ata që e prishën në 67-ën, njeriu që hoqi këmbanën dhe hodhi, pati frikë. Pati frikë se mos i bënte keq. Perëndia e mori e fsheu për 30 vjet në shtëpi. Dhe nuk iku pa lënë amanet që nëse rikthehet kisha në Peshtan, çoni këmbanën. Djali i tij, kur mori vesh para një viti që kisha të bëj, e ktheu këmbanën. Is këmbana reale e kishës së Peshtanit, që tani bie për ata që kanë vesh. Dhe që e kuptojnë që e ardhmja është në fshatë, që prodhojnë, që administrohen në mënyrë të kujdesshme dhe sidomos me dashuri të madhe. Nuk ka shans tjetër për ne. Turizëm në vend të drogës, punë në vend të legut shpejt, që së qonë azikundi. Dhe shumë dashuri, si për këtë fshat, që pa kush e dinte që ishte para pa kosh. Tani e din gjithë. E din turistët njerë që mira së diku të qojmë për para. Uroj shumë që kur të vijë rën tjetër, të kesh marë parat që duen për të ari bërë këtë vënd, se ti ke duar të arta. Ju falenderoj, ishte knajsi. Ju kishim në Peshtan. Falenderi. Dhe mi se të vini prapë. Mi se u gjej.